fansat I bëjnë namin se bëri Xing me fustanin e Beatrix Ramosaj, Aula Musta e di, ndërroni diçka. Shpeshherë ndodh që vajzat e ekranit të bëjnë Xing me njëra tjetrën për sa I përket veshjes. Së fundmi ishte radha e dy bukuroshëve shqiptare, Beatrix Ramosaj dhe Aula Musta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo e fundit në premierën e emisionit të saj Veshi Fustan të Kuq. Të shumë komentuar që më parë ja kemi parë këngëtare së njohur Beatrix Ramosaj. Në mbrëmjen e parë kur u fut në Big Brother VIP Albania. Më poshtë mund të shihni fotot dhe vajzat janë të dyja me të njëjtën stil. Thank you.